Në hipermarketin e vetëm të llojit bëje mirë bëje vetë, që prej 10 nëntorit ka nisur sezoni i shitjeve për produktet e festave të fundvitit, që do të zgjas 2 muaj. Hipermarketi i njohur ofron për konsumatorët shqiptarë në prag të festave të fundvitit 2 herë më shumë artikuj se një vit më parë. Drejtori i përgjithshëm i Megatek, Arjan Gjorga, fton klientët të vizitojnë hipermarketin në këtë sezon festash për të gjetur oferta pa fund produktesh. Është një nga aktivitetet shumë që organizon Megatek gjatë vitit. Me këta aktivitet neve duam të njëftojmë klientët tanë që sezoni për shqitjen e produkteve të fund vitit, të festave të fund vitit, është sa për është hapur. Me këtë rast për gjithë fëmijët të cilët ishin sot në hipermarket, neve u duam dhurata të cilat kanë lidhe me këtë fest. Megatek vjen këtë vit me një artikuj të rinj, përsa i përket artikujve sezonal, numri i tyre është dyfishuar nga një vit më parë. Me këtë rast, ne duam të njoftojmë klientët tonë që me këtë aktivitet të sotëm, ne hapim dhe një sezon 2 mujor i cili do jetë i mbushur plot me oferta, surprizat të ndryshme, aktivitetet për fëmijët, aktivitetet të cilat do t'i bëjmë dhe do t'i njoftojmë edhe në ditët në vazhdim. Është momenti kur jo vetëm familjarët, por edhe bizneset janë të interesuar për blerjen e këtyre produkteve dhe në këtë mënyrë ne i kërkojmë mundësi gjithkujt që të ketë mundësi për të ardhur për blerje me çmime me shumë të mira, produkte dhe për të krijuar një ambient shumë të këndshëm për festat e fundvitit. Në Megatek qytetarët do të gjejnë edhe artikuj të shumë për arredim e ndriçim shtëpie, hidrosanitare si dhe bim dekorative.